garantojmë rolin dhe rëndësinë e fesë në luftimin e kësaj dukurie. Norma e fesë për konsumimin e lëndëve narkotike. Lëndët narkotike bëjnë pjesë në kuadrët e gjërave që feja janë ndalon besimtarit konsumimin e tyre. Ato, përveç që hyjnë në kuadrët e të këshijave të përgjithshme, me tekste veçantë bëjnë pjesë në kuadrët e lëndëve dehse, që njeriu t'ia humbin vetdijen, kujtesën, andaj edhe janë të ndaluara. Siç qëndron në hadithin autentik, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: çdo gjë që de është e ndaluar pra haram. Allahu i madhëruar pije dehse i ka klasifikuar në kuadër të veprave të ndyta të djallit mallkuar, me të cilat i mashtron njerëzit dhe i bën të lajthisin nga vërteta. Tëtë Allahu i madhëruar, o besimtar, me të vërtet pijet alkoholike, bigjozi, idhuj dhe shigjetat e fadhit janë veprat të ndytat nga punet e djallit mallkuar. Prandaj largohuni nga këto me qëllim që të shpëtani. Profeti alayhi salam, duke na folur për rrezikun e madh të alkoolit, thotë se njeriu që e konsumon atë gjatë kohës së konsumimit nuk është besimtar me besim të plotë. Lëndët narkotike jo vetëm që hyjnë në kuadër të pijeve alkoolike, por ato janë edhe më të rrezikshme. Doktor Zehbe Zuhail thotë se lëndët narkotike për shkak të shkatrimit të vlerave morale janë edhe më të dëmshme se sa lëndët dehse. Ato janë të ndaluara për shkak të këtij dëmi të sigurt që shkaktohet. Siç mund të shohim, pasojat e kësaj dukurie janë ato që përcaktojnë normën fetare për të. Për të bindur edhe më shumë, do të përmendim disa prej këtyre pasojave. Pasojat fizike dhe psiqike. Konsumimi këtyre lëndëve dëmton shëndetin fizik dhe psikik të njeriu. Lëndët narkotike krijojnë varësi tek konsumuesi.